Bismillah, alhamdulillah, Es-Selamu Alejkum wa rahmatullah. Të nderuar përcjellës të emisionit SFIDA, ne po vazhdojmë edhe me një sfidë të radhës. Kur vjen puna e pushimeve verore, zakonisht bëjmë plane për të lexuar. Po është e çuditshme se si shkon kjo kohë dhe harrojmë ta shfrytëzojmë ata që ja kemi bërë si plan dhe planifikim vetvetes. Përveç asaj që jeta jonë po janë shtuar shumë angazhime dhe shumë jetët që tërheqin për mos qeni lidhur me leximin, ne shpesh herë e bëjmë si temë atë kishim shumë më shumë kohë do të lexonin me kështu me radhë. Ne sot si temë do ta trajtojmë apo si sfidë se si ta lexosh një libër që ka të bëjë me këtë që gjetjen e hapësirës, gjetjen e mundësive, përzgjedhjen e librit, për shkak se sipas një statistike, njeriu nëse për çdo javë lexon një libër, më shumë ti mundet me lexuar 3000 libra, mirë po vetëm një shtet botës dikon prodhon 50000 libra në vit, që realisht komplet jeta jonë nuk mundet me lexuar ndoshta këtë librat e botës, po ajo kohë që ne kemi çka duhet lexojmë që jeta jonë të ketë kuptime më të mira dhe bëhet kuptime më të mirëfillta të krijuar në bazë të leximit. Për diskutuar për këtë temë kam fthuar Hoxhën Bekir Alimin, i uroj mirësardhje. Hoxh, mirë se vjen. Mirësevgjem, e fillojmë edhe këtë bisedë duke falënderuar të Madhin Allah, i cili meriton çdo lavdë dhe falënderim, i cili komunikimin e tij me njerëzimin, sidomos në versionin e fundit, e filloi me lexo. Paqja dhe bekimi qofshin me Muhammedin sallallahu alaihi wasallam, i cili u bë profeti i Zotit duke marrë prej Zotit udhnin e parë lexo. Lavdë dhe bekimi qofshin me familjen e tij të pasundshme, që gruaja e tij Aisha radhiyallahu anha ishte prej dietarëve të para në mesin e besimtarëve të parë, dhe mbi gjithë shokët e tij besnik dhe sinqert, që nga fëmijëria dalloheshin me dije, siç ishte djali i Axhës tij Abdullah ibn Abbasi, ose Abdullah ibn Omeri, ose Abdullah ibn Zuberi, e kështu me radhë, dhe mbi gjithë besimtarë të mëhershëm që dalloheshin me një dashuri të flakt për dijen dhe leximin, dhe që mbas të dijes dhe leximit Islami e ndërtoi gjithë civilizimin dhe qytetimin e tij. Ajo që e thet në hyrje të emisionit sa është interesante, është edhe problematike. A thu vallë, na vetëm për shkojmë pushim do të lexojmë? A thu mos është kjo puna e leximit gjatë pushimit një lloj trendi, edhe një lloj marketingu, një lloj PR-i personal që na e paraqesim që rrjetet sociale të mbushim në plazhet e detit apo në bjeshkët e larta me një libër pranë vetes, apo leximi është pasion, leximi është kulturë, leximi është jetë, leximi është domethënë ushqimi kryesor i mendjes dhe shpirtit të njeriu. Fatkeqësisht gjendja në që na gjendemi na sot është e mjerueshme në këtë drejtim. Dhe përgjigja e parë e pyetjes sa lexojmë na dhe a lexojmë na është jo. Na nuk lexojmë dhe normalisht nuk mund t'i afrohemi as minimales si kriter domethënë të asaj që duhet të lexojmë ne si shqiptar, po flas si musliman shqiptar në veçantë pasaj. Dhe kjo është një krizë e vërtetë. Na kemi folur në emisionet tona sfida, domethënë për lloj sfidash. Mi po për veti unë mendoj se pas besimit, krizës së besimit, kriza kryesore është kriza e leximit. Bile dikush mund ta përmbys teorinë. Thotë kriza e leximit vjen para krizës së besimit. Se realisht na muslimanët, kur të analizojmë domthonë nga një distancë, fillimi i Islamit ishte fjala lexo, nuk ishte fjala beso, ose fjala domthonë fal namaz. Ishte fjala lexo, dhe kjo është shumë simptomatike. Do që e paraqet civilizimin islam, kulturën islame, fenë islame, do të në prizmën e leximit. Zotën një njeri s'mund të jetë besimtar sipas këndvështrimit islam i devotshëm dhe i mirë pa lexim. Nuk është të na muslimanët si kurse në disa fe tjera. Sa më ignorant që e mbi fen, aq më besimtar je. Pse? Se aq është e koklavitun teoria dhe koncepti dogmatik fetar të ata, sa që është i pakuptim për njeriu e thjesht. Dhe ai nëse futur dhe zhytet në lexim dhe në orvatje për ta deshifruar atë koncept dogmatik fetar, bëhet edhe më i vështirë. Kurse të ne muslimanët tjerë kundërta, aq sa më thellë zhytesh në dijen fetare, aq më madhështore duket Islami dhe aq më i madh duket Zoti. Andaj jo rastisht tash edhe jo muslimanët që janë zhyt
në leximet kritike, analitike të burimeve fetare islame, Kur'anit fisnin këtë rast konkretisht dhe porosive profetike, haditheve, ata janë fut domethënë me qasje kritike dhe analitike me dëshirë që gjejnë mangësi dhe kontradikta dhe kundërthënie mes ajeteve kuranore. Ata aq sa më tepër janë zhyt në leximin dhe studimin e Kur'anit, aq më tepër janë magjeps edhe kanë gjetë satisfaksion shumë të madh në atë që kanë lexuar. Andaj Islami krye kaput e fillon dhe mbaron dhe jo rastësisht shihoni, domthonë e shpallja e fundit për njerëzimin është Kur'ani. Dhe komunikimi i fundit që Zoti e bën me njerëzimin është nëpërmes fjalës lexo. Sikur të me thënë njerëzimit që nga dita e parë që zbriti ajeti kuranor Iqra bismi rabbika alladhi khalaq, lexo në emrin e Zotit që ka krijuar, që është shpalli Muhamedi sallallahu alaihi wasallam. E deri në gjykimit do të jetë leximi dritarja e vetme dhe e sigurt e njerëzimit për të kuptuar dhe për të besuar madhërinë e Zotit Dhul Xhelal. Dhe duke pas parasysh këtë element dhe pastaj mos flasim për shumë ajete tjera kuranore që flasin për rëndësinë e dijes, për shembull ajeti kuranor kur të fa'alam annahu la ilaha illallah, dije se nuk ka hyjni tjetër veç Allahut. Andaj koncepti islam i besimit monoteist ndërtohet mbi dituri. Dituri mbi Zotin dhe dituri mbi atë që ka krijuar Zoti, gjësi, qiell dhe tokë dhe vetë njeriu. Dhe aq sa më shumë zhytet njeriu në leximin e librit hyjnor të Zotit, aq më shumë e njeh Zotin dhe e don atë rrinë shtohet atij, dhe aq sa më tepër zhytet në dije, shkencë, për të njohur ligjet e Zotit në gjithësi, në qiell dhe në tokë, në vetën e njeriu, aq më tepër njeh Zotin dhe aq më tepër e beson atë dhe aq më tepër në shtohet atij. Kështu që fundi i zhytjes së njeriu në dijet fetare dhe ato shkencore ka më qenë në nështrim, domethënë njohje dhe besim dhe në nështrim madhërisë e tij Subhanehu. Andaj thot Allahun, hal yastawi alladhina ya'lamuna wal ladhina a mund të jenë barabartë ata që dinë me ata që nuk dinë. Do të gjithë feja u dedikohet atyre që janë të mençur dhe atyre që e përdorin intelektin. Andaj ata që kanë mendje dhe nuk janë të smund të marrë, por nuk e përdorin, ata nuk mund të perceptojnë porositë hyjnore. Ata që janë të mençur, po janë shpërfillës, janë të shpërqendruar, nuk mund të përfitojnë prej argumenteve fetare. Kështu që do thotë feja islame u dedikohet atyre që kanë mend dhe atyre që e përdorin këtë mendje. Edhe andaj na kemi për shembull raste të njerëzve që do të janë të shpërfillur dhe në momentin që kthjellen bën besimtar. Ose janë të mashtruar duke u dhënë pas pasioneve, pas epsheve, pas interesave materiale, dhe në momentin kur ata ndalen nga nështrimi i epshit dhe fillojnë të përdorin trurin e tyre dhe të fillojnë në mënyrë racionale të qasin gjërave, ata në fund përfundojnë si besimtar. Kjo është puna e fesë, leximit edhe dijes, që fatkeqësisht sot është krejtësisht ndryshe si realitet tek shqiptarët, po flas të natë, po atë muslimanët në përgjithësi, ku numri i leximit është i vogël. Jo përmendet si statistikë 50.000 libra gjatë vitit, janë me miliarda tituj në bocat. Vetëm në një shtete. Po, miliarda tituj janë. Dhe vazhdimisht prodhohet. Normalisht nëse mund të lexojmë gjitha. Mirë po, nëse na i lexojmë librat kryesor me një vëmendje të veçantë, pastaj e kuptojmë sekretin e jetës, qëllimin e jetës, rolin tonë këtë jetë dhe misionin që kemi në këtë jetë. Cilët janë detyrat dhe obligimet tona karshi Zotit, krijuesit ton, karshi vetes dhe karshi rrethit ku na gjendem dhe jetojmë. Dhe atëherë çdo libër që do të lexosh pas këtyre librave do të jetë veç thjeshtëzim, edhe sqarim shtesë, ose domethënë ndihmës për të kuptuar detalet, domethënë ndoshta jo shumë të rëndësishme të asaj që na japin neve librat bazë. Në këtë që përmend, vjen që leximi është nevojë, jo dëshirë që tek i... Nuk është dëshirë e thjesht, nuk është trend, nuk është domethënë imazh momental që e krijon. Unë e vërej sot për shembull tash kohën e pushimeve, hap rrjetet sociale, edhe i shef djemë dhe vajza, do thotë jo shumë, fatkeqësisht edhe si trend nuk janë shumë, po edhe ata që dalin domethënë me libër në dorë, në karike, domethënë në pozita romantike, në pozita domethënë të bukura kështu rreth plazhit duke përndu dielli ai me libër në dorë,
duke përmendur një citat nga libri, këtë kjo është në rregull, por më tepër është dekor, më tepër është një sekvencë filmike, me thonë kështu, e cila nuk e përshtypjen se kjo është shumë e normal të rallë, se ai që lexon, ai nuk shikon të merr poza, domethënë pozitat interesante gjatë leximit të tij, domethënë duke prendur diellja me libër në dorë, ose pranë një kopshte me lule të bukura me libër në dorë, ose për këtë atë libër ndjen në një citat që është shumë interesant. Po ai është jetë, domethënë, dhe leximi për të është si ushqimi. Ai nuk mund të kalon ditën pa lexuar një libër, nuk mund të kalon ditën pa lexuar diçka, domethënë prej një librit. Edhe nëse na për shembull stërvitemi për të lexuar shpejt, që është pastaj një prej teknikave moderne, leximi i shpejt që thuhet, nëse për shembull për 2 minuta 25 fjalë mund të lexon e shpejtohet leximi i shpejt deri në 35 fjalë, atëherë ti mundesh me lexuar domethënë për 1 orë, për 2 orë një libër të plotë, për një ditë mund të lexosh 3-4 libra. E atëherë për shembull nëse është 50 libra, një libër javor, 55 libra, 53-4 libra në vit, faktikisht me këtë lexim të shpejt ti mund të bësh 200-300 libra në vit, që pastaj domethënë gjatë të jetës me lexue do të me 10 mijë titull. Normalisht tash librat janë të kategorive të ndryshme, prej librit xhepi deri te libri enciklopedik, por flasim për ato librat me përmasa të standardit mesatar. Dhe këtë kjo domethënë na tregon se domethënë kemi një lloj vetdije që është anë pozitive, se leximi është vlerë, andaj dalim na me libër në dorë para rrjeteve sociale, mirë për anën tjetër jemi në atë dilemën ose në atë luftën brenda nesh. Ato shëndojmë këtë lexim kështu artistik, me thonë, domethënë filmik, për të në rrjetet sociale në kulturë, apo do ngelet veç sporadike, do më pranishme tek ne herë pas here, do dalim me libër në dorë në poza bukura të këndshme dhe vazhdon jeta pastaj 12 muaj tjera ose 11 muaj tjera pa libër në dorë. Një prej dilemave që zakonisht hasim besimtar musliman të çështja e leximit, kur përmenden që librat e më të nevojshme ato që janë për njohjen e Zotit, me për anën tjetër ata kanë profesione të ndryshme në jetën e tyre, edhe nuk dim se si ta gjejmë atë mesin, se çka të lexojmë ne, atë i jepëm profesionit apo kësaj. Dia përgjithësi, domthonë kundërshtimi fetar islam ndahet në 2 kategori bazë: obligim farz edhe obligim individual, edhe obligim kolektiv, domethënë. Edhe vepër vullnetare. Nëse flasim këtë kanë të vështirë, atë na kemi për detyrë çdo musliman din nga feja aq sa të ketë në rregull besimin e tij dhe adhurimet e tij. Për shembull, ai ka obligim të njeh Zotin, ka obligim të din 6 kushtet e besimit, domethënë me dije të përgjithshme, pa hyrë në detaje. Besimin në Allahun, në pejgambert e Zotit, në librat e shpallën, në melaqet, në ditën e Kiametit dhe kaderin. Do të ketë dituri domosht të lexon 1 libër, 2 libër, 3 libër, 5 libra maksimum, do t'i mjaftojnë për ta kuptuar konceptin islam mbi dogmën islame, domethënë mbi besimin islam, 6 kushtet e besimit. Do të dinë domethënë dihet mjaftueshëm mbi 5 shtyllat e islamit. E këta është për shembull do të dinë dëshminë, kuptimin, domethënien dhe porositë që jep shahadeti, do të dinë namazin. Kur flasim për namazin, do të dinë se si merret abdesi, si bëhet gusli, çka e prish abdesin dhe guslin, nëse s'ka ujë, si merret tejemumi, dhe pastaj duhet dinë se si falet namazi. Cilat janë kushtet domethënë për një namaz valid. Kushtet e jashtme dhe pjesë përbërëse domethënë të brendshme. Sepse këto kanë detyrë obligime, ka detyrë dhe obligim muslimani çdo herë. 5 kohë namazi ka gjatë ditës. E pastaj kur vjen koha e Ramazanit, duhet dinë rregullat e agjërimit. Kur vjen koha e dhënies së zakatit, duhet dinë rregullat e zakatit. Dhe nëse jepet mundësia, domethënë materiale dhe psikofizike dhe lirisë së rrugës për shkuën haxh, si bëhet haxhi. Mi për shembull, nëse s'ka tash para me shkuën haxh, s'ka obligim me ditë se si bëhet haxhi. Deri në momentin kur niset me shkuën haxh. Edhe agjërimi si bëhet, nuk e ka obligim tash të dim se ka kaluar agjërimi. Deri në muajin Shaban pashëm, nuk e mi për muajin Shaban duhet ta dinë të lexon për agjërimin se si çka e prish dhe çka nuk e prish agjërimin. Kjo është detyra obligative. Pastaj do të zhytesh në zgjerim të temave. Kjo është vullnetare, por nuk është obligative për flas për një individ. Për hoxhën që do të bëhet profesionist, bëhet obligative me të gjitha detajet e veta. Edhe nëse është tash profesionist në një lëmi tjetër, është inxhinier, është agronom, është mjek, është çka do të qoftë, atëherë ka pjesën obligative individuale në lëmin e vet që ka zgjedhur si profesion. Ai s'mund
të lejon vetvetes të shpallet mjek nëse nuk i ka diturit bazike elementare të mjekësisë. Përndryshe është gënjeshtar. Andaj këtu më kujtohet pyetjen që kam parashtuar një prej dietarëve të vjetër të Medinës, profesor universitar dhe ligjërues në xhaminë e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam Muhammed Shenkiti i vjetër, pronari i librit Allahul Bayan. Çka është dëshmi e rrënjshme kur ka folur për dëshmi e rrënjshme, ka thënë dëshmi e rrënjshme është kjo diplomë që na e marrim pa e merituar. Kjo është domosdoshmë koncepti islamit, se diploma nuk bën dietar shkencëtar. Po dije që ti e ke marrë, normalisht kur ke dije ke edhe diplomën. Ama nëse merr diplomë pa dije, do të je mashtrues. Nëse ke dije, s'ke diplomë, domosdoshmë ti s'është më rëndësia ke diplomë, mjafton dijen që ti e ke, edhe pse normalisht sipas standardeve dhe rregullave bashkëkohore është që dijen ta shërosh me diplomë, sepse njerëzit nuk mund ta dinë sa ti realisht din pa e pas edhe diplomën, pa i pas edhe notat, domethënë dëftesën tënde. Andaj ai që është mjek duhet të dinë shkencat bazike të mjekësisë për të bërë mjek. Ai që është agronom duhet të dinë dijen bazike të agronomisë, ai që është bujk, ai që është domethënë inxhinier, ai që është secili lëminë vet duhet të dinë patjetër diturit bazike dhe normalisht pastaj zgjerimi në lëmit e veta është e kështu bëhet balansi, domethënë i mëson dijet bazike obligative mbi fen, edhe pastaj i kushtohesh dijeve obligative të shkencës që e ke marrë si profesion tonë, se të ti do të kesh përgjegjësi për atë lëmi që ti do të bëhesh profesionist në te. Dhe në momenti që ti e shpall veten si mjek, si agronom, si veterinar, për shembull, apo si çka do qoftë për lëmive të ndryshme, ti duhesh t'ja japsh hakun dhe ta dëshmosh vetveten si njohës i mirë i këtyre shkencave. Dhe në momentin që ti nuk i din diturit bazike, obligative të asaj lëmie, ti do të jesh mashtrues, edhe normalisht do të bësh mëkat të madh para Zotit, pastaj edhe para shoqërisë, sepse nuk e ke dhënë hakun dijes tonë. Dhe në këtë formë muslimanët e hershëm e kanë zhvilluar qytetërimin dhe civilizimin islam, sepse e kanë kuptuar që secili në lëmin e vet duhet ta kryejë obligimin bazik në marrjen e dijes në lëmin e vet, marrjen e shkencave në lëmin e vet. Andaj në fillimin e civilizimit islam ka qenë lulëzimi i madh në shkencat e lloj-llojshme, që nga shkencat teologjike, të atyre të gjuhës, të atyre të mjekësisë deri ato filozofike. Dhe jo rastësisht na kemi domosdoshmë një numër të madh, të madh të dietarëve dhe shkencëtarëve, hulumtues dhe dietarë dhe shkencëtarë në të gjitha lëmit e shkencave, jo vetëm ato teologjike, por edhe ato shkencore domosdoshmë dhe humane. Kjo ankesa që nuk kemi kohë të lirë për të lexuar, nuk po mund gjejmë hapësirë për lexuar. Absurd është kjo. Kjo është turp. Kjo është një lloj tendencie për të mashtruar veten dhe të tjerë. Si ka mundësi 24 orësh mos vetë mjaftu ti, mos më mujt me do nga 24 orësh në 1 orë për me lexu. Gjithë na e dim dhe sot e vërejmë, dhe këto është ajo sfida realisht sot në këto rrethona bashkëkohore, sfida e vërtetë janë rrjetet sociale. Kalumi ka qenë televizori, pastaj ishte interneti me domethënë ofertat e veta që jep tani rrjetet sociale janë armiku më i madh i kohës. Dhe njerëzit fatkeqësisht në rrjetet sociale dy herë mashtrohen. E para harxojnë shumë kohë, 3-4 deri në 5 orë ditë minimumi është një mesatare për secilin, dhe e dyta mendoj se ajo që lexojnë rrjetet sociale u mjafton për të llogaritur se janë lexues. Edhe kjo i ka dy anë, anën domethënë shiko anën shumë optimiste, se ai njeri që sot ka një akont rrjete sociale, deri para se të hapte akont rrjete sociale s'ka lexuar asgjë, ndoshta as gazetë s'ka lexuar. E tash bardh lexon diçka. Kjo është ai qasja shumë optimiste, shumë pozitive e këtij fenomenit, dhe qasja domethënë pesimiste është se çka do që lexon për asaj që lexon rrjetet sociale, nuk është dije, ato informata, çka përderdhuna. Dhe fatkeqësisht shumicën e rasteve ose në një përqindje të madhe të rasteve janë dezinformata. Kur një lexues amateur, një lexues i papërgatitur, nuk mund bën dallimin mes asaj që është fake news, që thuhet domethënë lajm i rrënjshëm, edhe asaj që është domethënë lajm i vërtet. Asaj që është informatë e rrënjshme, edhe informatë e vërtet, asaj që është e dobishme dhe asaj që nuk është e dobishme. Normalisht një kohë të madhe të rive, sidomos, e kalojnë në chatim, faktikisht në bisedë të ndërcjellët. Ata nuk lexojnë shumë, edhe nëse merr një bisedë për shembull mes një triu të trejes ose mes dy trive mes vetë ose dy treja mes vetë, e shef edhe nivelin e diturisë, edhe inteligjencës, edhe cilësitë e gjuhës. Edhe këtu kemi na problem, probleme bazike që kemi në këtë lloj
komunikimi në rrjetet sociale, ke nivelin e gjuhës, çfarë gjuhë përdoren te. Edhe e shef se domethënë populli sa e njeh realisht gjuhën e vet. Dhe kjo është një prej mangësive që ne i kemi, që thrasim rinin tonë domethënë që t'i kushtojmë vëmendje gjuhës. Sepse gjuha domethënë është mënyra se si të paraqet ty para të tjerëve. Realisht është një përkthyes i mbrëmësisë tënde, përkthyes i karakterit tënd, përkthyes i inteligjencës tënde, përkthyes i nivelit dijes tënde. Bile gjuha kanë herë mund të të paraqet shumë më mirë se që jeti realisht brenda përmendta. Nëse i kushton vëmendje, mirë po vetë fakti që ti kemi kushtuar vëmendje gjuhës, kjo do thotë që ti kemi lezu pak më shumë. Edhe kjo automatizëm ka më ngrit. Mirë po, nga rrjetet sociale shohim se niveli i komunikimit, i drejtshkrimit, i mënyrës se si formulohen domethënë fjalit, aspekti domethënë sintaksor, i formulimit fjalit, këtë tregon se këtë bësh me një mas, me një shtres, si që thot një prej miqve tonë, analfabet funksional atë. Ai realisht është analfabet, edhe andaj i përmendën shkencëtarët bashkëkohor dhe ata pas librit se nuk është qëllimi ti dish shkrim lexim, se nuk është analfabetizëm mos dish shkrim edhe lexim. Analfabetizmi më i madh është mos lexosh kur ti dish shkrim edhe lexim. Edhe nëse i qasimi na domethënë analfabetizmin nga kjo formë, do të shohim se shumica dërmuese atyre që janë që dinë lexim edhe shkrim janë analfabet realisht, sepse ai andaj është një prej fjalëve të njohura, nëse domthonjë ta dëmtosh një popull nuk i nevojë të djegësh bibliotekat, po vetëm largoj nga leximi. Vetëm largoj nga leximi. Edhe realisht çka po ndodh sot? Qarqet e caktuara të botës duke i ofruar njerëzve argëtim dhe dëfrim pafund, duke filluar domethënë që nga parqet e lodrave dhe dëfrimit dhe argëtimit që janë gjigante, si Disneylandi për shembull, apo edhe parqet e mëdha botnore, deri tek argëtimi që është tani më i fokusuar ku një pjesë e madhe e rinisë është sporti. Po jo sporti si realizim, si zbatim, po sporti si lojë, domethënë që e shikon nëpërmes ekranit televizive. Qoftë kampionati si spektakël, qoftë kampionati botnor tani që është domethënë, qoftë kampionati i kampionave, qoftë domethënë kampionati i ligave të shteteve, ku për shembull na që jemi amator në këtë drejtim dhe jemi laik, që e shohim nga distancë, domethënë e shohim se faktikisht krejt vitin do të një pjesë e caktuar e popullit preokupohet me sport. Ose e përcjell La Ligën për shembull, ose Premier Ligën. Tash shikoj, unë jam amator, i kam mësuar këto tema, më ka imponuar mua media, di çka është La Liga, apo Liga e Spanjës, çka është Premier Liga, Liga e Anglisë. Edhe për shumë një kohë e madhe na morin këto. Pastaj na merr kampionati i kampionave, pastaj na merr kampionati i botnor dhe kjo është vazhdimisht në përcjellje të futbollit dhe ti nuk i ka pastaj me lexim. Edhe është turp që neve kanë neve na ndodh si hoxhallar, por edhe si profesor ligjëruesve, të bëjmë krahasimin mes futbollit për shembull si spektakël, si përcjellje, si tifozllëk domethënë, dhe leximit të librit, ose për shembull njohjes së figurave, për shembull ajo që ndodh kur bëjmë krahasim një mas dërmuese në botë i njeh emrat e lojtarëve më të mirë të kampionatit botnor të së vjetëm. Mirë, por nuk mund ta gjesh një njeri që i din 50 emrat e figurave më të mëdha në historinë e njerëzimit. Ose 10 themi. Edhe se 10 ndoshta mund t'i numëron sporadikisht, mirë, po të flasim për detale, nuk e dim, për shembull, shumë kush e njeh Einsteinin. Mirë, po kush është Einsteini? Si erdhi Einsteini? Si u bë Einsteini? Mirë, po merr një figurë të sportit, kush do qoftë ai? Tash paja përmendimin që mos i bëjmë reklam atij. Do të din gjitha lojtarët që nga fëmijëria deri në momentin e lojës fundit që ka pas. Edhe këtu realisht do të çështjet caktuara mundohen nëpërmes tyre mundësive të dëfrimit të argëtimit, edhe këtu futi edhe spektaklin e tifozllëkut të sportit, jo sporti si sporti është i rëndësishëm në zhvillimin fizik të popullit, dhe kjo është një element që domethënë nëse s'mundesh me marrë me lezim atë s'paku mirë me sportin, nëse s'mund të kesh mendje të shëndosh, s'paku të kesh trup të shëndosh edhe. Mirë, po jo, kjo është një mohabet tjetër, edhe mos flasim këtu pas te komercializimi i kësaj nëpërmes domethënë emitimeve, nëpërmes tiketave, nëpërmes dresave, nëpërmes atleteve, nëpërmes edhe fund nëpërmes bastoneve.
Kretë kjo është një defokusim i madh nga ajo që është natyrë e zakonshme e një leximi. Andaj, për shembull sot nëse ti del para teje një djalosh I cili ka lexuar për shembull brenda një vitit 50 libra, edhe një djalosh I cili e din domethënë me detale të gjitha lojët e kampionatit botëror 2018, më interesant do të jetë për shikuesve ky djalosh I cili I din lojat dhe detalet e lojëve të kampionatit 2018 sesa ky I cili ka lexuar 50 libra. Madje nuk do të nuk I jepet as rasti të tregon. Andaj për shembull këto ditë e vëreja e shiha një video e cila është pak sa më e vjetër, një djalosh moshës 16 vjeçare, parafrasisht 17 vjeçare, I cili kishte memorizuar 28 libra të hadithit. No, 6 librat janë bazike, për shembull, sa Imam Buhariu, sa Imam Muslimit, Abu Dawudi, Tirmidhiu, Ibn Majah, Nesaiu. Pastaj është Musnad Imam Ahmedit, pastaj është Mu'jam Tabrani al-Kabir, al-Awsat, al-Saghir, do të janë librat që pastaj janë domethënë Musnad Ibn Shayba, Musnad Ibn Abdul Razzaqut, 23 libra, do të shumicën ndërmuese të librave të hadithit I kishim mësuar për menç. Edhe vend profesori I tij dhe e pyet, e fillon fillimin e hadithit dhe ai si kompjuter e nxjerr tërësisht hadithin dhe tregon kush e transmeton. E tani kjo është mrekulli, kjo është domosdoshmë fenomen realisht. Edhe ky meriton për shembull të jepet certifikat, të jepet çmim, të jepet si domosdoshmë si më thon, si djaloshi I vitit ose djaloshi I dekadës, mos themi I shekullit. Po atë shohim në rrjetet sociale. Tani fal zotit të rrjetet sociale është media alternative. Për të bërë një emision dokumentar mbi te për ta marrë për shembull shtetet e caktuara, për t'i dhënë dekorata, për t'i dhënë çmime, për ta emërtuar, për ta bërë një model për filmton nuk ndodh ajo realisht. Në anën tjetër domosdoshmë gjithë ne e shohim edhe në trende edhe në gjethet familjare. Nëse e shohim një fëmijë që jetë futboll, më them shtyje përpara, çojna për klube, publikoja golat, let njihet me trajner me njerëz që agjitojnë për te, domethënë edhe le të bëhet I njohshëm për shembull, le të shkojë le të lyejë për klube të mëdha edhe na me te krenomi, për shembull, ajo edhe që ndodhi në kampionatin e fundit, ne krenomi me golat e shqiptarëve në kampionin e Zvicrit, në ekipin e zviceran. Mirë, po kur do të vjen momenti që na të gëzohemi për shembull ato nobelistëve shqiptar në fushën e shkencës. Fatkeqësia që ndodhet, domethënë për pushim Ferit Murati që është një prej fituesve të çmimit Nobel, askush nuk e bën të madh për mediat që ka ardhur në pushim ky njeri këtu te treva tonë. Ja, për shembull, tani për te e kuptoj, nuk I kam dëgjuar që ka qenë këtu mysafir, a është dashur Akademia e Shkencave ta ketë mysafir, ai të ketë domethënë tryeza trumbullakta, të ketë simpoziume, të ketë konferenca, të ketë domethënë tribuna ku qet përvojën e tij, edhe për neve për shembull vjen një shkencëtar me origjinë nga Gosivari I Maqedonisë, jeton në Amerikë, vjen ai me çmimin Nobelist, domethënë me çmimin Nobel dhe vjen vende tona dhe askush nuk e bën lajm, domethënë, edhe nuk askush nuk merret me organizim të një komunikimi të tij, nuk e di ndoshta edhe universitetet nuk ka ftuar si ligjërues. Do të shkan hershë. Ka kaluar në hershën e kampionatit botëror. Mizeri, kjo është mizeri, domethënë kjo tregon se faktikisht nëse thamë nëse do ta mbytësh një popull, nuk ka nevojë të dikesh librariat, bibliotekat, po largë nga leximi, nëse na kështu me vedi universitetet tona I Tiranës, I Prishtinës edhe I Tetovës, nuk e kanë thuar të spaku të si një ligjërues mysafir nderi ose të organizojë një simpozium, nuk e di çka mund të jetë më keq për shembull në aspektin e shkencor edhe interesimi domethënë për shkencën e vendet tona. Kjo është njerimi më I madh që mund të ndodhë faktikisht. Ka njerëz që kanë edhe kulturë leximin, po këtë kulturën e leximit e kanë për vete. Nuk e shpërndajnë, nuk e bëjnë këtë kulturë as në familje, pas shoqëni. Kjo mendoj që është një gabim për shkak se ky lexuesi pasionant I leximit, këtë rast domethënë nuk është pedagog për motivim tjetër të leximit, dhe kjo është mangësi. Fatkeqësisht, nëse analizojmë një numër të madh të pasionantëve të lexuesit, nuk janë pedagog të mirë për t'i inkurajur tjetër në lexim. Bile japim një shembull negativ sepse ata janë në ngurt edhe janë të vrashtë në komunikim. Ndoshta edhe s'kan faj sepse nuk kuptohen mirë nga rrethi. Për shkak këtë sa që e them, kur ta ndjenë vetëm me aq dije I njohur, I marginalizuar, I pavlerësuar sa duhet,
Normalisht ajo fillon krijohet një lloj urrejtje ndaj rrethit. Sepse domethënë nuk ja dimi vlerën realisht sa e ka, e përçmojmë atë, e nënshmojmë, edhe ai na e kthen në njëjtën masë. Po ju ignorantët, a unë do t'i vlerësoj juve që ju s'm vlerësoni mua me gjithatë leximin që e kam, edhe. Edhe kjo një komunikim jo normal, edhe ata pastaj nuk mund të arrijnë të bëhen shembull, të bëhen pedagog, edukator të tjerë për lexim. Andaj shtojnë vetë e përmend nëse një prind vazhdimisht i lexon libra me rrëfime dhe romane domethënë fëmijët vet, gjithsesi ata kanë me u bë gjeni ose genial domethënë. Edhe këtu vjen roli i prindit më tepër se sa i atyre, domethënë pasionuar dhe pas leximit. Prindi, domethënë i mençur, prindi i cili ndoshta nuk është vetë lexues i madh i librit, por e ka kuptuar detyrën dhe obligimin e vet, ai duhet detyrimisht të ketë kohë dhe gjend kohë që të lexon libra me fëmijët. E vetë, që nga fëmëria, domethënë duke qenë bebe ato, duke lexuar pravat para gjumit, e derisa ata arrin moshën domethënë madhore 15, 16 deri në 18 vjet, ku ata veç më fillojnë krijojnë një lloj pavarësie dhe autonomie, domethënë në ndërtimin e karakterit të vet. Këtu normalisht do të ndihmonte kjo, e dyta do të ndihmonte shumë prania një librerie të mirë në shtëpinë tonë, ku do të ishte në një vend të dukshëm, që do shifeshin librat, edhe vetëm titujt e librave nëse lexon fëmia jon, do të jetë një reflektim pozitiv, mos flasim se lexon edhe hyrjen, edhe përfundimin, edhe përmbajtjen e librit, e mos flasim se lexon këtë libër, domethënë ato që merren me lexim librit e përmendin se si detyra e parë kur ta marrësh një libër është të lexosh domethënë titullin, autorin, hyrjen e librit, rezumin e librit dhe përmbajtjen e librit. Kjo s'paku është lexim bazik, pas e vendosh në raft. E normalisht pastaj nëse ke leximin planifikim atë kur ta marrësh me lexu veç ki një njohuri domethënë paraprake. E fëmia kur çef ato libra, domethënë kshu ato titull kjo reflekton. S'paku është një motiv shtesë e kam një libër, s'kam për shembull çka të bëj se bëktisem prej rrjeteve sociale, prej aparateve elektronike, atëherë i kthehem leximit, atë kur i kthehem kam çka me zgjedh me lexuar. E treta domethënë është që të krijojmë klube lexuesish që fatkeqësisht na mungon, e klubet e lexuesve do të inkurajojnë njëri tjetrin brenda atij klubit për të lexuar. Tani mund të bëhen edhe klube virtuale, na e patëm nis para disa viteve në rrjetet sociale një grup të mbyllur domethënë lexo, dhe synoshim që nëpërmes këtij grupi të bëjmë 10.000 lexues shqiptar. Të cilët lexues domethënë spaku gjatë vitit do të lexojnë domethënë 100 libra. Edhe gjatë 10 viteve do të bëhen 1.000 libra, që nëse Zoti i jep imra diku jeton më gjatë, domethënë të lexon 3-4.000 deri në 5.000 libra. Gjatë që me 5.000 libra të lexuar ti je detyrimisht një intelektual goxha mirë i përgatitur. Domethënë hiperklas faktikisht intelektual. Mirë po edhe aty e pam se domethënë nuk shkon shumë me një ritëm të madh, edhe pse ideja ekziston ala dhe ai mund të evoluojë dhe zhvillohet, po nëse ai grup nuk mund të arrijë sukses, na duhet detyrimisht të bëjmë klube lexuesish, ku gjithë na që do lexojmë libra do të paraqesim leximet tona aty, edhe kjo do të jetë një lloj inkurajimi i njëri tjetrit për të vazhduar domethënë këtë angazhimin tonë rreth leximit, dhe normalisht do të ishte një lloj shembulli pozitiv edhe për tjerët që janë jashtë klubit, duke i ftuar ata në klubet tona, dhe kështu në këtë formë do të promovojmë libra, edhe lexime, edhe do të inkurajojmë një tjetrin me lexu. Kur ndëgjojmë këtë emision do të motivohemi me lexu libra, mirë po kalon një kohë dhe ftohemi për leximit të saj. Qysh ta bëjmë leximin që të jetë i vazhdueshëm gjatë tërë vitit, gjatë kohës? E po ana duhet me pas parasysh se leximi nuk e bëjmë për askëndit, e bëjmë për vete. Leximi nuk është trend momental. Leximi nuk është domethënë një imazh momental, por është një kulturë. Edhe na do të bëjmë planifikim. Pra, brenda vitit do të lexoj 50 libra, do të shkojmë me minimumin e të mundshëm. Një javë një libër. Edhe do të caktojmë vetvete domethënë një orar të leximit, e para dhe dyta një domethënë listë të librave që do t'i lexoj. Dhe në fund është e mira që ta bëjmë këtë me grup. Sepse në fund vitit domethënë gjithë natë krahasohemi me tjetër kush sa ka qenë i suksesshëm në atë planifikuar. Dhe kjo do të ndihmon shumë. Ajo që është bazike është vetë kontrolli. Nëse nuk kemi na vetë kontroll, as mund ta bëjmë kulturë leximi. Nëse nuk e kemi parasysh ato që tham deri tash se leximi është
Fjala lexosh fjala e fundit e Zotit që ka përfunduar me të shpallën dhe njerëzimit. E para e shpallën, pa e shpallës fundit. Edhe se ky Islam domethënë jeton mbi lexim, dhe se kjo fe kërkon analizë dhe logjikim, domethënë që ndërton mbi leximin. Atë kjo ne na detyron që na kemi të leximit. Dhe pastaj ajo që është mirë na ndihmon shumë, të kemi momente kur na do ta paraqesim ndijen tonë. Takime lexuesish për shembull në shkollat tona, domethënë tipet shpërblim lexuesit më të mirë, tipet mundësi ta shpreh atë që ka lexuar. Shkrimet tona, për shembull artikulimi asaj që kemi lexuar nëpërmes shkrimeve tona autoriale, nëpër web faqe të caktuara, portale të caktuara, në rrjetet sociale, në profilet tona personale, se kur të fillon njerëzit për shembull të pëlqejnë atë që na e shprehim, në mënyrë se si na e shprehim, patyshim që kjo ka me na motivuar neve me vazhdim në lexim, se e shohim se leximi pas ka efekte pozitive dhe kjo neve na ngrit pozitën shoqërore. Këto elemente janë që na ndihmojnë neve, por listë e librave, orari i caktuar gjatë ditës, për shembull gjysmë ore, një orë ditë, detyrimisht ka me lexu, edhe nëse e zhvendosi për shembull orarin e leximit për më vonë e kompenzoj, nuk e lënë më për e kompenzu, edhe kjo detyrimisht ka me na ndihmuar neve shumë, se gjysmë ore në ditë me lexu, dhe brenda 7 diteve bën 3 orë gjysmë. 3 orë gjysmë faktikisht lirisht një libër për 200-300 faqeve lexon. Edhe tamam, domthon e përfundon caktuarën që brenda një viti lexosh 50 libra, dhe kjo sa për fillim, pastaj kur fillon edhe të futet e ngjak që themi na dhe të bëhet shprehi, atë nuk do të kesh kësi probleme, atë çfarë do të gjesh para vetes do të lexosh. Zotën me mundësitë tona ekonomike ti s'mund të kesh më shumë se 1000 libra në shtëpi. Milimerat janë shumë. Duke pas rrethana tona ekonomike. Ti mund t'i kesh 100-200 tituj, maksimum 500 tituj. Ti nëse ke 200-300 tituj dhe më në shtëpi, ti për 2-3 vjet ti lexon ato krejt. Edhe atë do të humbësh libra të tjerë, do të mundohesh të jesh antari i bibliotekave, domethënë qytetit ose shtetënore ose të universiteteve, që të gjesh aty libra më shumë sa që ti mundesh me lexuar dhe me atë faktikisht që hapesh vetvetes derën e librave që mund t'i lexosh dhe me këtë normalisht ta kënaqesh edhe më tepër vetveten tënde. Po mos ta harrojmë domethënë që rruga e suksesit vërtet kalon përmes leximit. Është një fjalë, një porosi, dietarët e vetë kanë thonë kush nuk duron hidhërin e kërkimit dijes 1 orë, do të duron në çmimin e ignorancës të rjetën. Kjo është. Nëse ti s'mund t'ia imponosh vetvetes 1 orë lexim kur shokët tonë, shokët tu argëtohen, dëfrehen, shëtisin, rinë kot, shikojnë televizor, rinë rrjetet sociale, luajnë PlayStation, janë në abatë elektronike, ti s'mund ta kalosh atë nënshmimin e ignorancës të jetës. Do të thotë ti nëse jepesh pas leximit, në kohën kur shokët tu jepen pas dëfrimit, ai do të merr ignorancë të jetën, ti do të bësh intelektual, akademik, shkencëtar. Dhe ai çdo ka pas nevojë për ty, ti s'ke pas nevojë kur për te. Kështu ka qenë Ibn Abbasin radhiyallahu anhu. Ibn Abbasi ishte fëmijë kohën e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam dhe ai i shoqonte sahabët vazhdimisht për të marrë dije për tyre. E i thani shokut vet, shok, hajde me mua, shkojmë ti përcjellim sahabët e vjetër të marrim dije për ty. Ka thonë ki shoku vetë, po ç'ke ore ti, ç'lodhesh, janë ata, ne askush na pyet. Përderisa ata çka të lodhemi na. Kur të shkojnë ata do të na vjen rradha neve. Thotë edhe vdiqën sahabët e mëdhej, edhe u detyruan muslimanët të pyesin Ibn Abbasin. Edhe shoku i vet, tani e kuptova mençurin e tij dhe çmendurinë time, marrëzinë time. Sepse ai ishte më i mirë se unë. Kërkonte dijen kur ishte i vogël dhe ishin sahabët e pranishëm, sot sahabët e vdiqën, ai ka dije, unë mbeta ignorant. Ai ju dha dëfrimit e argëtimit, ky ju dha, do thotë përcjellës së sahabëve të mëdhej për të marrë dije për tyre, edhe u bë ai dietar me emër botnor që edhe sot e kësaj dite është referencë e madhe islame. Ky shoku i tij domodin është njëri anonim i panjohur. Kështu është puna e dijes. Në fillim është vështirë, do të ndihesh pak i përjashtuar, i marginalizuar, i parëndësishëm, jo interesant për rrethin. Ata shokët tu hajgaregjit, shakagjit, belagjit, problematikat, ata janë interesant për ambientin, domethënë. Mirë, po ata janë momentarisht interesant. Me kalimin e kohës, ata ku të bëhen të parëndësishëm shoqëri, më askush si përfill. As rrethi më i ngushtë. Aty po jo interesant për momentin, i parëndësishëm, i marginalizuar, mirë, por nëse ti vazhdon në lexim, nëse do të bëhesh figurë me emër, me peshë,
dhe me ndikim në shoqëri dhe normalisht gjithë ata shoqëritor pastaj do të krenohen me ty, edhe se ndoshta deri dje talleshin me ty. E ke pa nxënës shkollë për shembull, një nxënës që mëson pak më shumë këtë ditë, shikoj okay, veç mëson, nuk din të kënaqet. Po kënaqet me neve dhe ata tash tallen me ty dhe të nënshmojnë, mi po nesër të gjithë këta kanë me të lavdëruar ty dhe kanë thonë Allah të qoftë, ishe më i mençur se unë. Sikur se i tha ky shoku Ibn Abbasit, ishe më i mençur se unë. Kërkoi e dijen kur ishin sahabët e pranishëm e unë u argëtosha. Sot gjithë vinë të ti me mardhije, të unë e s'ven askush. Edhe këta gjithë kam shku të aj për nevoja, për shërbime, për punë, edhe gjithë të lavdëruan atë do themi projekte të marrishim na sepse nuk ja dinim vlerën dijes. Andaj duhet pak sabër, duhet qendresë, luftë e madhe me egon, me rrethin, me familjen, mirë po, kjo kalon, pastaj kënaqësia e dijes që ke marrë mbetet me ty për gjithmonë. A du të konceptojmë leximin që jemi të e bëni akt adhurime dhe jemi duke... Padyshim. Të na musliman të më thonë, leximi është adhurimi më i madh. Andaj na kemi e para si ajo që kanë lexo, urdhën, e dyta na kemi meditimin si element shoqërues i leximit, sepse këtu edhe te sqarimi i leximit ka lexim teknik edhe ka lexim përmbajtësor, thelbësor domethënë. Leximi thelbësor është leximi me meditim. Andaj thënë dietarët për shembull lexo shumë libra derisa të mësosh me lexu me përmbajtje, me thelba, me meditim. Kur të fillosh me lexim me meditim, çka të lexosh mëse është e mjaftueshme për ty. Se lexon thellësinë e madhe që ka autori dhe që ka libri që ndoshta dikush nuk mund ta vërej. Andaj çdo veprim që bën besimtar është adhurim. E kryet po të leximi, që është urdhën i Zotit, po edhe është domodin pjesë e ndërtimit vetes tënde. Dhe aq sa më shumë ti ndërton veten tënde, aq më tepër e kupton madhrinë e tij dhe nevojën për t'ju nënshtruar madhnisë të tij Subhanehu, padyshim që është adhurim për adhurimin më të mëdha. Andaj dietarët musliman kur kanë folur për adhurimet, kanë thënë se domon kërkimi i dijes është për adhurimeve më të mëdha, është stacioni i parë në udhëtimin e tij të Zotit. Se pa ditë s'mund ta njohësh Zotin edhe s'mund ta adhurosh si duhet Zotin. Se dia përveç që ta imponon adhurimin e Zotit, të tregon rrugën e saktë të adhurimit të Zotit. Pa ditë mund ta bësh të gabuar atë. Edhe andaj mbetet kërkimi i teorisë për adhurimeve më të mëdha që i ofron Islami, domethënë si koncept fetar. Padyshim ajo është përblet, çdo shkron që ti e lexon për librit, çfarë do të qoftë libri ai që është i dobishëm, që të ndihmon ti ta kuptosh Zotin dhe detyrën tonë në këtë jetë, qoftë ajo mbi fen ose mbi profesionin tënd që ti je drejtuar ose je përcaktuar për të, është adhurimi i madh që shpërblehesh ka Allahu Subhanehu Teala. Ju falenderoj që ishe pjesë e emisionit. Faleminderit edhe juve. Ndërun përses në këtu e përfundojmë këtë emision, me shpresë që sfida që ne kemi trajtuar ka më reflektuar tek ju dhe besoj me kap në libër të ri këtë sezon. Ne takohemi inshallah javën e ardhshme dhe në sfidën e radhës, e deri atëherë, Es-Selamu Alejkum wa rahmatullahi wa barakatuh.